Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Eurokoha, Alba Ceramica, Bini, Girafa 50 dhe Cot Monte. Si është duke sjellur kuvendi i Kosovës lidhur me iniciativën për zhbërjen e gjykatës speciale, si po funksionon qeveria e Haradinaj dhe cilat janë marrëdhëniet që po i kultivon Kosova në prag të 10 vjetorit të pavarësisë me shtetet që e kanë përkrahur, po ashtu dhe cilat janë planet e koalicionit opozitar LAA dhe Alternativës. Për këto dhe shumë çështje të tjera sot me kryetaren e Alternativës zonjën Mimoza Kusari Lila. Mirëseardh Rubikon. Mirëmbrëma, miqtë e gjej. Po ndalim të një çështje që po vazhdon, ishte dje edhe mbledhja kryesisë së kuvendit, ku një ndër pikat ishte sërish shfuqizimi i gjykatës speciale, e cila dështoi, por në njëjtën kohë sërish erdhi një reagim shumë i ashpër i ambasadorit amerikan, ku tha se do të përgjigjen personalisht të gjithë ata që e përkrahin këtë iniciativë. Ju e keni kundështuar dhe zëshëm e keni kundështuar, si po shini pse ende është në agjendë? Nëse kemi pasur më herët temat të cilat kanë parapa normalizimin e raporteve të Kosovës me Serbinë, sot mendoj se shumë e rëndësishme të nisim një dialog të brendshëm për normalizimin e Kosovës. Në 10 vjetorin e pavarësisë kemi arritur në pikën ku jemi më të çakorduar se sa që kemi qenë ndonjëherë në historinë e re të Kosovës. Arsyeja pse është gjykata speciale është shumë e thjeshtë, por të njëjtën kohë dhe shumë banale. Spari, sikur të kishim pasur sistem të mirëfill drejtësisë Kosovës, e cili do të vijë në funksion prej kohës kur ka filluar bashkia ndërkombëtare të investojë në sistemin e drejtësisë Kosovës, nuk do të kishim pas nevojë fare në vitin 2015 që si shtet të votojmë për herë të parë një ligj i cili nënkupton themelimin e një dhomë të veçantë të gjykatës jashtë territorit të saj. Domethënë jashtë kufive shtetërore. Ndërsa tash kur kjo çdo gjë ka kaluar nëpër procedurë dhe është bërë pjesë jo vetëm e legjislacionit, por edhe kushtetutës së Kosovës, atëherë hapat për rikthim janë asgjë më tepër se sa një lojë e rrezikshme. E shumë pak individëve, tashmë vetëm rrethi është ngushtuar dhe duket se në krye të vallës është presidenti i Republikës, zoti Thaçi, që e shtyn me domos që ky institucion ose ky ligj që e rregullon funksionimin e këtij institucioni të zhbëhet pa marë parasysh koston shumë të madhe që Kosova dhe populli i saj duhet ta paguaj në javët ose muajt në vijim. Pse ky insistim i zotit Thaçi, i cili më herët, siç e dim, para 3 vjetësh kishte insistimin e anës kundër që të votohej. Çka ndryshoi ndërkohë? Në ndërkohë ka ndodhur gjanat që nuk mund të ndodhin ndryshe. Kosova nuk ka pas përparime në raport të procesit të integrimit. Ngjarjet nuk mund ose menaxhimi i proceseve politike në Kosovë nuk mund të bëhet nga bashkia ndërkombëtare. Jeta e qytetarëve të Kosovës apo përmirësimi i jetës së qytetarëve të Kosovës duhet të visë rrjedhojë vendimeve që i merr qeveria, se atë nuk i ka marrë të pak të një në vazhdimësi dhe me konsistencë ose me një vizion të qartë. Dhe në momentin kur gjitha janë kthy kundër dhe gjithashtu të shtojmë këtu faktin se është i vetmi institucion ose i vetmi proces në Kosovë që nuk ka pas kredibilitet, në fakt, që ka pas kredibilitet dhe nuk ka pas rrjedhet informatës. Është i vetmi institucion që gënjeshtra nuk ka pas kredibilitet. Se deri më tash, në se cilin proces kemi pas fjallë, thashe thëme, që pastaj janë verifiku. Për gjykatën speciale, është i vetmi që asë kush diri me tash për kundri se disa kanë marë bajrakun, kanë folë për lista, kanë përmende për emrat e tjera. Dhe unë mendoj që drejt për drejt, ose indirekt, presidenti vendit po e tregon se për diri sa, me strukturën e vetë politike dhe grupet e tjera të interesit që sot janë Kosovë, përfshi edhe qeverinë e Kosovës dhe kryeministrin Haradinaj, kanë arritur të ushtrojnë ndikimin e vet në gjykatat vendore, në gjykatat themelore, në gjykatën supreme, edhe deri në gjykatën kushtetuese, vje edhe në gjyqësinë ndërkombëtare në Kosovë Uleksin me shumë procese të komprimituara, vjen një gjykatë me një prokuror amerikan, mos harrojmë këtu interesimin dhe angazhimin e vazhdueshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të ketë sa më pak pasoja për shtetin e Kosovës dhe kredibilitetin e saj në këtë proces. Amerika ka ardhur
deri në atë pikë që duke fillu nga kundërshtia në këshillin e sigurimit të një gjykatë ose një tribunali tjetër që është propozu nga Rusia, që ka pas të miratuar gjithashtu edhe shpenzime dhe planin e veprimit, deri tek vendosja dhe emrimi një krye prokurori amerikan, që të sigurohet çdo gjë që në proces edhe Amerika është, domethënë, pjesë e procesit dhe është, domethënë, në mbikëqyrje të asaj se si do të shkojmë mbarvatja e kësaj gjykate, deri në një pikë ku ne në fakt po e rrezikojmë raportin më të rëndësishëm që Kosova e ka në krejt historinë e saj. Mirë, do të kthehemi te kjo e dyta për ta zaurojmë të parën. Ju thatë se presidenti Thashi edhe zoti Aradinaj mes i kanë kapur, pra kanë ndikim në gjykatat vendore, kanë pasur ndikim edhe në gjykatën e Uleksit dhe tash duke vërejtur se s'po mund fare të kenë ndikim ose qasit të kjo gjykat për atë arsye po kundërshtojnë? Në këtë kontekst të shpjeguat? Absolutisht në të njëjtin kontekst që ti e rifrazove, por një vetmi dallim që ndoshta këtu mund të kem pas ndonjë informacë fare do, për emër, por pa mundësi ndikimi. Dhe elementi i ndikimit... Pra, këta po thonë ju, s'po duan ta ketë një gjykat e cila, në të cile nuk mund të ndikojnë që ta shpëtojnë vetën? Po, shumë e thjeshtë, po. Për deri sa e kemi informacione, dokumente, incizime, verifikime, si e mruhen gjyqtarët, si e mruhen prokurorët, kush janë disa prej, natyresht, nuk du me... Po. Me përgjithsu, gjithmonë edhe besoj fuqishëm që edhe në policinë e Kosovës, edhe në prokurori, edhe në gjyqësi, ka njerëz me kredibilitet. Por, vendimarrësit në shumicën e këtyre institucioneve janë njerëz të kontroluar nga politika. Mos të harojmë, tash së fundmi kemi pas rastin më eklatant ajo që ka ndodhë me udhëhecit policisë Kosovës në një rrahje publike, pa marrë parasysh se cili ishte motivi, pa marrë parasysh se çfarë ka ndodhur midis individëve, pa marrë parasysh se flitet për reagim jashtë kapacitetis ose funksionit institucional të policëve ose përfaqësuesve të policisë, krejt ajo është pasyra rajës drejtorit të postës, drejtorit të telekomit, në fakt se posta është e ndarë tash, po kemi të bëjmë me pasyrimin e asaj se sa ndihmë përgjithësi përgjegjësit e veshur me petkun institucional për pozitën që mbajnë. Dhe sot amnistuar janë, unë po them prap, nuk e di fare, nuk kam asnjë informacion mbi motivin asaj çfarë ka ndodhur. Por heshtja e institucioneve dhe mënyra e trajtimit të tillë në kësi forme, me një pamje e cila do ta shokonte këdo, edhe sikur të ndodhte diku në Rusi ose sikur të ndodhte në një vend totalitar, prap do dukej evrosh, po ndodh në Kosovë, në ditë të pastër të kthjellët, një ditë para ditës së vitit të ri, dhe duket normale, duke arsyetu se zoti Mustafa paska mund t'i bënte të bëma të tjera të këqija që e ka meritu atë raje, absolutisht e papranueshme. Dhe nuk e kemi ndëgju, kryeministri është amnistu në dhënje deklarate se dëshiron t'ia lej institucioneve. Jo, zotri, je kryeshef i qeverisë, je kryetar i qeverisë, je ekzekutiv. Presidenti ndoshta mund thuhet se pret prej institucioneve. Kryeministri është pozitë ekzekutive. Po duket se kryeministri Aradinaj kur i konvenon flet për pozitën ekzekutive dhe menaxhimin deri në instancë, domethënë më të thjesht, kur si konvenon ja lën dikujt tjetër dhe thotë se jo se nuk përzihem. Domethënë janë gjëra të cilat në mënyrën dhe formën se si shpërfaqen tregojnë asgjë më shumë se sistemi i drejtësisë në Kosovë është totalisht i kapur dhe përgjegjësit janë këta që janë në krye të shtetit të Kosovës. Dhe për siguri të vet, apo për interes shumë të ngushtë personal, janë gjendje që komplet në 10 vjetorin e pavarësisë ne e kuptojmë se bushtetasit e Kosovës më spaku brengosen për shtetin e Kosovës. Me 22 vjetor, pra ishte iniciativa e të premtës mbrëma, në kohën kur pritej që edhe ambasadorët kishin shkuar se ishte e premtja para kërshëndelave, kur edhe njerëzit e shumë të që mund të ndikojnë, pra qoftë nga media, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga subjektet politike që nuk pajtohen, mund të mos qëllonin në vend, u ndërmon një iniciativë, cilën edhe ju e keni përshkruar se ishte shokuese, mes nuk e keni pritur. Na shpjegoni tash ka kjo distancë, jo asë gjatë kohore, që ka ndodhe atë natë? Atë natë ka ndodhe ajo që ne kemi kuptu që udhëhecemi me të vërtet nga njerëz krejtësisht të papërgjeshëm. Nëse unë kom pas bindje ndonjëherë se si shtet kemi përgjegjësi për diçka, atë mbrëmje kemi kuptuar se nuk kemi përgjegjësi. Personalisht, në kom qenë e angazhume në amandamentet të bugjetit Kosovës, ka qenë e lëzimin e dytë.
dhe për deri sa ishim të angazhuar në mbledhjen e votave, për atë sa mund të mblidhin, se dhe deputetët e opozitës nuk kanë qenë të gjithë në sallë, do me thënë, edhe si kur të kishim edhe një numër i amandamenteve të propozuara nuk kanë kalu për shkak mungesës deputetëve të opozitës për propozime tona. Unë e kom kuptu nga Iliri, diku në orët e pas ditës, që një përpjekje e tillë është serioze dhe është synimi që të kalohet atë natë. Vetëm prezenca në sallë e ambasadorit amerikan na bëri të kuptojmë se me të vërtet ajo planifikohej, ajo iniciativë planifikohej të shtyhej atë mërëmje, se çfarë do të Pra ju nuk dinit ende asgjë, ndodheshit në hapësirat të kuvendit. Neve nuk na kërkoj askush spari në shkrimet, do më thënë asë nuk kemi pas informat, unë e kom pa deputetin Ait Hasani, që ka qenë vazhdimisht në levizje, dhe më kujtohet ministri Lekaj, ka qenë vazhdimisht në levizje, do më thënë në koordinime me deputet të vetë, bile se më bëjke përshtypje që gjatë kohës sa shkon të seanca, ta hynin e dilin gjatë gjithë kohës në salën kumbaj seanca. Ndërsa, pas leximit të amandamenteve dhe kur u afru votimi i buxhetit, atëherë dhe u bë publike nga vetë kryesuesi, zoti Veseli, se të rim ose të jemi në afër kuvendit, se pas pak minutave do të thirej edhe seanca tjetër për ligjin. Ajo ka qenë për mua individualisht, ndoshta pi momenteve më të rënda, ndoshta prej marsit vitit 2004. Unë kom qenë në zyret kryeministrit atëhershëm, tashmë të ndjeri zotit Regjepi, dhe më kujtohet se edhe në fillimi i ngjarjeve të vitit 2004, ka qenë gati se një fillimisht ajo ndjenja se nuk don me besu që diçka e tillë po të ndodhë, e njëjta ndjenja është kthy. Nuk du me besu se diçka e tillë është gati për me ndodhë me Kosovën. Jo për faktin se po zhbëhet një gjykatë dhe tash ne i kemi. I keni parë se ndoshta disa nga protagonistën ka qenë të njëjtit nga atëherë dhe tash? Po, e kemi vrejt ato. Bile dhe disa për i cilë tash jë ndalë dhe jë shpërfaqe dhe që jë ndoshta arrestum si është rasti ose të dënum, rasti Shpëtim Mehmetit për ngjarjet që lidhen me atë kohë, tash po dalin po folin shumë interesant në momente të caktuara kur bëhen kthesa dhe implikimi i Veriut, tash edhe sfumi edhe vrasja e Oliver Ivanovicit. Domethënë, po pse mundet bëj dikush skenar për Kosovën, po pse kosovarët duhet të jenë gjithmonë të sillen ose të aktrojnë si që kërkon dikush për të keqen e Kosovës në raport me një skript që shkruhet diku tjetër ose në raport me një plan që ka synim destabilizimin e Kosovës, po mua personalisht ato ndjenja më kanë ardhur. Kanë qenë orët e vona, ka qenë pa planifikuar dhe asnjë informacë se ka pasur askush dhe rreziku i Kosovës ka qenë shumë i madh. Dhe pastaj ishte një koordinim i juaj edhe disa nga edhe lëvizja vendosje edhe nga LDK-ja, pastaj u aktivizuan ambasadorët, shoqëria civile, pra e tjerë që e quhan për para se s'ka po ndodhë, pra ishin disa orë shumë kritike. Po, mandej, grupi në cilin jemi edhe unë i liri pjesë, grupi LDK-s nuk ka pas asnjë dyshim për këtë çështje. Kemi më një herë kanë vendosur kontaktet me grupin e vetëvendosjes, grupin parlamentar, me shefin e grupit parlamentar Glauko Njuftsen, edhe antarën e kryesisë Aidën. Jemi taku edhe me ta në orët e mbrëmjes, do të thonë më vonë, pasi që ka pas edhe koordinim për mos pjesëmarrje në mbledhjet kryesisë së kuvendit, midis LDK-së së vetëvendosjes, edhe mund të them me përgjithësi të plotë se kret llogarit e asaj nate të iniciatorëve të peticionit për të vendosur në agjendë zhbërjen e gjykatës speciale ose funksionimin ndryshe prej asaj çfarë ishte paraqitur me ligjin e vitit 2015, i atribuohen lëvizjes vetëvendosje në atë mënyrën se si janë llogarit votat, se si është paramendu se do të shkojë si ide. Dhe më duket se ata që e kanë nisë, kanë mendu se kush mund ta mbështesë, mbështet vetëvendosja se këta kështu ashtu prej fillimit nuk e kanë votu. Dhe tash këta do të jenë në anën tonë, se kom dëgju edhe personalisht komentet e disa deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës, për diri sa kemi dalë, diku ka qenë ora 11 e natës atë mramje, pasi që është vendosë, do më thonë se nuk kam asë seanca, apo ndonjë përpjekje tjetër për atë mramje, kur këthanë se tash më juran maskat. Për vetëvendosje. Kujna i ronë maskat, thanë vetëvendosje, thash, po maskat jo, mas, në fakt nuk ka të baj këmë rënjet maskave, ka të baj me mos përmbushet një agjende sfshet, që dikush u mundu ta fusë në këtë mënyrë. Ka qenë me të vërtet spari moment shumë i gabum, s'dyti kalkulim i gabum dhe streti mbi të gjitha qëllimi shumë i keq. Qëllimi i keq se ma tepër se çka do tjetër, unë e shoh si klithë më paniku, mbi atë se çfarë mund të prodhojë, se kush mund të jenë në listë,
për gjykatë speciale dhe me çdo kusht të nxjerrim një rezultat ndryshe. Duke se dhe ledatimi i vazhdushëm i disa individve, protagonistëve të Kosovës së re, them, ose të historisë re të Kosovës, edhe nga bashkësia ndërkombëtare ka sjellë këtë situatë. E mësu disa individ duke përfshi nga presidenti Thaçi dhe të tjerët që gjithmonë të jenë ata të cilët marrin përgjithsinë e negocimit në emër dhe për Kosovën, si them kamuflazh për shumë të bëma të veta brenda Kosovës. Dhe në momentin kur kjo nuk ju pat sukses, fillun ta ndjejnë se dikush ju ka borx tash, se tash në parti tjera që tradicionalisht kanë qenë opozitore në Zveti, është dashur ju shtyjnë këtë agjendë përpara. Fatmirësisht, mendoj se 22 dhjetori përkundrejt se si e përshkruajnë, ka tregu që Kosova ka arrit në ndërkohë të prodhoj elementet shtetësisë që janë ndërgjegje, kanë qenë ndërgjegje deputetëve të Kuvendit Republikës Kosovës, që ka arrit prap klasa politike në Kosovë që t'i kaloj diferencat politike ose partijake në falë dhe të dakordohen për këtë qashtje. Mendoj se dakordimi i vetëvendosjes dhe grupit parlamentar të LDK-s për këtë qashtje ka qenë substancial dhe shumë i rëndësishëm dhe në një mënyrë ka qenë për interes. Është dashur pra negociata që të bindet edhe vetëvendosja që apo ndosë, është folur edhe për takimet të mbyllura natë-natë me disa ne, unë kam qenë prezidenti, ne jemi taku me përfaqësuesit të vendosjes, ata kanë qenë shumë qartë se nuk duan që ta ushqejnë agjendën e presidentit Thaçi, dhe kanë pas edhe propozime tjera konkrete me lidhur me këtë çështje, kanë qenë edhe në takim edhe me ambasadorin amerikan, ambasadorin anglez, si dhe përfaqësuesin e zyres së BE-s, njëkohësisht që u prezantuan përfaqësuesi i shtetit Gjermanisë. Do të thonë se nacionaliteti gjerman dhe në përfaqësuesi i Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë në këtë rast. Biseda ka qenë shumë konstruktive, nuk ka pas absolutisht as kushzime, as nga bashkësia ndërkombëtare, por as nga partitë kosovare dhe vetëm jemi gjithë e kemi pa qartë të saktë se çfarë pasoja mund të ketë Kosova në rast të shtyrjes përpara të atij emocioni i cili shtyhej atë mbrëmje. Mbi të gjitha, Majranda ka qenë kur ambasadori anglez ka përmend edhe tërheqjen e trupave apo forcave të KFOR-it në rast të kalimit dhe në rast të tërheqjes Kosovës nga obligimet ndërkombëtare në takim me grupin parlamentar të LDK-s, por gjithashtu edhe pasoja tjera juridike të cilat mund të qojnë te krijimi një tribunali tjetër të sponsorizuar nga Rusia në Këshillin e Sigurimit dhe mos mundësinë e ndërhyrjes apo mos dëshirën e ndërhyrjes të asnjë nga vendet miqe të Kosovës për ta parandaluar atë iniciativë. Mendoj që është fakt i cili nuk do shumë analizë, të thuhet a është më mirë, të vazhdohet, ose nuk kemi alternativë tjetër se sa të vazhdojmë me procesin i cili tashmë vetëm është për para, me funksionimin e gjykatës ashtu si që është votuar në vitin 2015, apo ta luajmë si që përmenda dhe atë natë ruletin rus me një plumb dhe ta shohim se çfarë do të dukej një tribunal tjetër, kur në Kosovë mund të kesh shtim të numrit policisë unmikut tash, të forcojmë rolin e unmikut, kthejmë funksionimin e mirëfill të rezolutës 1224, nga një funksionim formal që është që tash as kush nuk e she në realitetin e përditshëm të Kosovës, në një institucion me vendimarje dhe arrestim nga këta policë të kushdo që është në listë të tribunalit. Tash ka edhe interpretime se a kanë pasur qëllim vërtet atë natë që ta shtynë këtë iniciativë dhe të votohet, pra atë do të bëjë kjo, po të mos ndodhte reagimi, apo nga njerë disa thonë që mirë, këta kanë që të arsytohen, se përvuan gjithçka dhe të regojnë se jasë ja dolim të ndalim. Jo. Ju besoni se atë natë do të përfundonte? Unë mendoj se atë natë përpjekja ka qenë serioze. Ka qenë parandalimi, gjithësisht mos realizimi që ka pas sukses, se përpjekja ka qenë shumë serioze. Kemi pa të gjithë deputetet që kanë qenë të thirur ta votojnë. E përmenda dhe një zhgënimin e disa prej deputetëve të Partisë Demokratike në daljet nga sala kuvendit me deklaratat ndryshme dhe fajsim të partive tjera. Do më thonë, atë natë vetëm se nuk ka pas sukses, se si pas gjitha gjasave, sikur të kishte luhatje ose të kishte anime nga një subjekt politik në Kosovë, në këtë rast vetëvendosja, sot do ta kishim atë të votuar dhe pasojat
ku e dikush se çfarë do të ishte. Si pat pastaj këtë letrën, këtë shkrimin e zotit Kadri Veseli. Ai në farforme u distancua dhe i akuzon të tjerët me demek nëse keni marrë një iniciativë duhet të qëndroni deri në fund dhe jo ta lëni në gjysmë duke e vënë veten në një situatë neutrale. Si di Adriatik, po mundohem zotin Veseli ta kuptoj si politikan serios, po asësi nuk po mundem i arsyetu me levizjet jo serioze që ajnë vazhdimësi është i bo me Kosovën, edhe me funksionin që ajnë ushtran. Nëse një njeri me përgjithsi politike, që fare i ka ajnë, me vedijen politike që pretendon se e ka, njëherë është pjesë e grupit aktivisht që... Pra ka qenë aktiv, ka qenë. Zoti Veseli. Unë, në fakt është shumë interesant. Atë natë unë e kam pa që Zoti Veseli ka qenë në fakt i informum diri në fund për krejtë që farë përndodhë në salën kuvendit. Ka qenë një moment shumë interesant, një moment që ka ndodhë dhe kam pa dhe deputet tjerë, për diri sa votoshin amandamentet një nga një, dhe për diri sa kishte, do të thonë, debat shumë të shkurt, nuk ka pas në të një debat ose për plasjet madhe, sa i përket bugjetit, por në një moment e kom pa kryeministin Haradinaj që ka shku në alt, në fakt në pjesën e sipër me të salës, ku është pjesa e mysafirve, për me bisedu me e kaftum duket nëse zgaboj ambasadori Amerikan. Të dytë kanë qenë kam, dhe e kom pa një skenë, cilën unë personalisht po e them, si kur të isha në pozitën e kryeministrit Haradinaj, nuk e di se si mundet ta me vazhdu ditën tjetër, edhe me bashkë bisedu dhe bashkë punu me gjithë në asim njëre, nëse ka, në ambasadori Amerikan ka qenë shumë i shqetësum, e kom vrejt, do më thonë, është vrejt mimika ti, është vrejt mënyra se si ka folë me kryeministrin Haradinaj, kryeministrin Haradinaj vetëm ka pohu me kokë, nuk e di a ka qenë shaje pohimit apo mohimit, po gjithësësi vetëm se shaje pranimit informantes. Nuk ka folë, razë. Duke se nuk fliste, se në profile kemi pa kryeministrin, ambasadori ka qenë kam, do më thonë, edhe aty është pjesa ma e ngritun, do më thonë, ka qenë ma naltë kështu në... Do thënë, ai duke edhe më i madh se ç'i është ambasadori amerikan, ndërsa kryesusi Veseli, ose sekretari i kuvendit Veseli, ka qenë gjatë gjithë kohës të përcillë edhe këtë situatë. Për diri sa shkonte me andamente, ai syt i mbante te kryeministri edhe ambasadori edhe vazhdonte sikur asgjë të mos ndodhte. Domethënë, në krejt këtë skenar, na po e shohim se ai ka qenë një prej aktorëve. Mandej del me një editorial që secili që e din edhe e ndin duke u thejtë seancën edhe e ndin duke komunikuar, e din se nuk e ka shkruar kryetari Veseli atë editorial. Po pak ka rëndësi ku shë shkruan, se Shumica nuk i shkruan. Edhe Elikuenca në shkrim, është shumë e rëndësishme, dihet se... Po e thëmë që ka dhe lider tjerë se nuk i shkruan vetë, për i miratojnë ato që thunë. Po, është e vërtet. Po duke i shumë artificialin, këtë rrasë, se ishte shumë e kundërt me atës se qëfar zakonisht e thotaj. Dhe prap, nuk e kemi një qëndrim të prim nga ona e ti, për të qatët. Në të kundërten, së fundmi, del me një deklarat absurde nga masakra e Reçakut, do më thonë një përvjetor i dhimshëm i rëndë, edhe deklaron që në rast se Serbia provon diçka me bon Kosovë, na nuk ndalem i diri nish, të nesër më vritet Oliver Ivanovici dhe unë me të vërtet, sinqerisht, do ja kisha bu pyetjen, a keni pas ju mundësin si kryetari kuvendit për një ish deputet më shkund pame, Mitrovicën e Veriut, teritori Kosovës, komuna juj, për diri sa fletni për nishin, do më thonë, këto janë kontradita që i prodhojnë politikant ose bushtetasit e Kosovës sot. Po thoni që s'mund të shkojnë asë në veri, Kosovës e lema në nishë. Po jo vetëm ai, po se cili. Unë kom qenë ministre tregtisë e industrisë dhe vendos kryeministre, kur kom dashë me shku në pikë 1.33 në kohën e masave të reciprocitetit, kom thirë komandantin e këforit në telefon. Kom thirë komandantin e këforit, kom kërku njësinë helikopterit, për me shku me helikopter, për me qenë gjendje me pa situatën se a ka kamion cilë përreshtohen si që deklarohi, se po kryot një zonë tjetër doganore, kështu që ishin pasaj u vërtetu që nuk janë vërtita, por si do qoftë, nuk është teritor cili do lider i Kosovës shqiptar sot, mundet me thonë se niset vetë me vozicin e vetë, dhe kalon anën tjetër të kufirit, të ures, po sinqeresht, ma letë e kalon kufirin në Shqiprin, se sa në verit Mitrovicis. Për deri sa, në një përvjetor të masakrës, kryetari kuvendit bën deklarata tila cilat sot pastaj mund t'i gjesh deri në mediat ndërkombëtare kujt i shërben kjo frymë politike, kujt i shërben kjo kaos politik, kujt i shërben kjo munges e vizionit total dhe munges e përgjithsis institucionale dhe shtetërore. Se cili prej liderve shtetërorë sot, presidenti, kryeministri, kryetari kuvendit, flasin, tubime,
flasin në media, si kur t'jenë në fushat politike, në fshatin e vetë, ose në mahalën e vetë. Unë personalisht jam e shoku me gjithë dhe ditë, nga ajo se nuk ka minimale sa poshtë, ose sa të pa menduara, janë deklaratat e tyre në prej pozitës që kanë. Pse? A keni një analizë? Pse ka ardhë, tash, ka ardhë momenti ku gjana duhet ecin në formën e strukturuar, e menduar, transparente, dhe tash nëse hymë në një agendë të një shteti normal evropian, duhet edhe të cilëmi si të tilë. Tash e kuptojmë sakt dhe qartë që ne u dheqemi nga njerës që nuk e dinë se si duhet të funksionosh në shoqëri normale, se nuk e dinë se duhet të punosh me të vërtetë, se duhet punë shumë e vështirë, se spari ngritjet qoftë në politikë, qoftë në biznes, qoftë në mirëqenjen e tyre individuale, nuk mund të bëhen si që ka ndodhë të këta, në vendet normale, se bëhen ndryshe, se ka përgjithsi shumë matë madhe, dhe se aqë shumë kanë ndikun se cilën pore tjetës, so ata shë kanë të pa qartë, ose të pa kuptushme se si ata duhet të shkapin, dhe ajo kapje cilën e kanë bëhen, në vazhdimësin këto vitet e fundit, mundet edhe më këthy këtë në bumerang. Pra ju pa përshkruni, zatë gjithë kohë se këta tre janë duke menduar vetëm për interesin personal. Po, edhe po. Oshtë qaq e qartë, sa që sot asë kusht tjetër nuk mundet me dokumentu ndryshe. Asë këta vetë mojnë me dokumentu ndryshe. Leta thonë, do me thonë, oshtë absurde që në se cilin sfidim tyre, në raport me cilin do vendim, bëhen arrogant, fyn personale, si që është e rasti me kryeministri në kuvendin e Republikës, që nuk të them përgjigje për procesin, po të fyn individualisht ose personalisht. E patët ju një balafasim në kuvend? Unë mund të kem edhe balafasim e tjera, unë nuk e kam problem. Kryeministri duhet ta kuptoj se në pozitën që mban, ai duhet t'jap përgjigje për vendimet që i merë, ose që nuk i merë, ose për planet që nuk ekzistojnë, ose për mjerimin që ekziston. Nëse nuk i pëlqen ajo detyrë, ai mund të shkojë në shtëpi dhe do të shkojë në shtëpi shumë shpejt sipas gjitha gjasave. Por nuk mundet ta i marr vetëm privilegjet e detyrës që e mban, ndërsa përgjithësitë mja bar tjetër kujt, ose ne i pas kem faj si opozit. Sikur unë të mos flisja dhe tjerë të opozitës mos flisnin, atëherë do duhej të ishim të brengosur, se ne jemi shoqëri demokratike ku ka opozit dhe opozit. Dhe opozita është aty gjithmonë për t'i tregu opozitës se duhet, ose për t'i ndajtur si gardian pozitës për veprimet e gabuara që i merë. Dhe kjo ndodhë në sistem demokratik, por duket se këta me demokraci nuk janë mësu, edhe këta dhe demokracia nuk funksionojnë si duhet. Në Kosova e ka zgjedhë demokracinë, edhe Kosova do të shkojë rrugës demokratike. Dhe në sistem ku paraqiten pengesat për rrugën demokratike dhe shtetin e mirëfill demokratik, këta dalin nga sistemi. Këta e me dhe një atë gjykata speciale. Mendoni se ka përfunduar rreziku që kjo të vazhdoj tutje pra iniciativa? Them të drejten, është ma e zbet, nuk e besoj se ekziston ma ajo mas kritike ose ajo forcë e cila është asociu me natën e 22 djetorit, pas asaj natë e gjithë gjithë tjetër ka qenë mas vetë, por tash në pas 22 djetorit e deri me sonte ose edhe në ditët në vijem, unë them se përpjekjet dhe argumentet kryesore kundër zhbërjes e gjykatës kanë qenë nga bashkësia ndërkombëtare, gjithsesisht nga shtetet që i kanë ndihmuar Kosovës. Ne, deputetët, kemi folur individualisht, por asnjë reperkusion politik nuk i ka frikësu ata që kanë sponsorizu mocionin. Drejt për drejt, ja takoj ata dje... Ata kanë qenë, po, edhe është hera e parë që ambasadori Delawi është duke folë prej kohës kur ai është në Kosovë, është duke folë në këtë mënyrë. Dhe fjalimi i gjeshëm ishte jo me deputetet, i te kaloj, pra fliste, ju drejtoj popullit dhe thote mos i lejoni këta. Po, ishte thirje për gjithë, por ajo, po them edhe njëherë, ajo që farë ndodhi është se e solën një intervenim ose një ndërhyrje politike Shteteve të Bashkuarat Amerikës dhe një angazhim, do shta ma tepër, politik të Shteteve të Bashkuarat Amerikës dhe të vendeve tjera evropiane, gjitha miket Kosovës, deri në atë mos që ne nuk e kemi parë ndoshta prej shpalljes pavarësisë Kosovës. Dihen disa për historieve, nuk kam qenë protagonista aso kohë, në vitin 2008, por flisnim për atëherë udhëheqësen e zyres amerikane, ambasadoren Kajdanov, dhe për forme se si ka qenë e involvuar në proces, se ka qenë procesi i përgatitjes së shpalljes pavarësisë Kosovës, dhe tashmë gati çdo ditë në zyren e kryetarit kuvendit,
e ke pasur komplet kuintin, çdo ditë të mundshme të javës. Ndoshta edhe ditë. Nuk kanë shkuar ambasadori Delaware dhe ai Rory O'Connell në pushime, i kanë anuluar. Po nëse mban mend Adriatik në kohën e vakumit institucional, kur nuk kishim institucione, gjithë kanë kërkuar këtë ndërhyrje të ambasadorit. Domethënë kjo që po ndodh tash. Si duket në momente kritike ne na humb edhe kreativiteti, edhe iniciativa, si shoqëri po flas në përgjithësi, jo individualisht, dhe kërkojmë që dikush nga jashtë të na ndihmojë. Ashtu siç ka ndodhur edhe kur kemi kërkuar ndërhyrjen e NATO-s, domethënë kur me vërtet bëhet keq, ne i kërkojmë të ujit, por mendoj se me 22 vjetor kapacitetet tona për të shmuar se sepse, mund të dhëshim shtet. E kemi kuptu sepse me 22 vjetor, e kemi kuptu se i udhëhecemi nga njerë që nuk e kanë përgjithsinë e shtetit. Se ata që ne na ndihmuan të bëhemi shtet, ende mbajnë më tepër përgjegjësi për shtetin e Kosovës se ata, të cilët sot thirren si babat e kombit, e babat e shtetit e të tjera e të tjera. Dhe kjo e tregon se kemi nevojë ende si shoqëri të kuptojmë se përgjegjësinë për suksesin e shtetit të Kosovës e bëjmë ne. Nuk bën dhe është totalisht e papërgjeshme nga kushdo që është në skenën politike, të drejtoj syt nga Arbëria ose Ish Dragodani dhe të pres se cila do të jetë thirrja e radhës ose instruksioni i radhës nga ata. Ndërsa, kur këta që sot janë në krye të shtetit, e menduan se u forcuan mjaftushëm dhe kanë mundësi të bëjnë një manipulim të radhës me shtetësinë e Kosovës, kur u penguan e kuptuan me të vërtetë saktë se cila është mundësia e tyre dhe cila është forca e vendeve, të cilat me të vërtetë e kanë ndihmu Kosovës prej ditëve më të këqija, pa qenë ende shtet, një popullit pambrojtur, deri në momentin kur ne e shpallëm shtetin dhe kërkuam njohje nga vende tjera. Mos harojmë se Kosova edhe do të mund ta kishte shpallur pavarësinë vet në çfarë do rrethane hipotetike. Por sa njohje do të mund të kishte Kosova sigurisht. Kosova ka shpallur edhe në të njëjtën pavarësinë, por se ka njohur kusht. Sa do të mund të kishim sigur mos të kishim ndikimin dhe ndihmën e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve tjera. Cilat do të mund të jenë masat që ka paralajmëruar në këtë rast ambasadori amerikan, por ka pas edhe paralajmërime edhe nga BE-ja, edhe për çështjen e demarkacionit, pra një farë izolimi që dëshirojnë t'ja bëjnë deputetëve, pra do t'ju përfshijë edhe ju sigurisht si deputetë të kuvendit të Kosovës. Sa janë serioz në këto? Mendoj kanë qenë shumë serioz. Ka fillu ajo që ka duket se ka qenë në plan shumë shpejt të ndodhë me Kosovën, në stërheqja gjithë ambasadorve. Nëse e mbanin mend, kjo ka ndodhë pas bombardimeve në Serbi, kur edhe një ndërprerje marrëdhënie diplomatike me Serbinë, do të thonë rasti më dramatik, po këtu ka qenë ma merr mendja plani që tërhiqin ambasadorët. Do të thonë tulet niveli i përfaqësimit të shteteve në Kosovë, që edhe tash, edhe pa u votuar zhbërja e gjykatës speciale, ekziston një vendim, gjithsesi një diskutim që fillohet me refuzim të vizave të ministrave, të deputetëve të Kuvendit të Kosovës për çështje demarkacioni. Do të thonë ta kuptojnë edhe vetë udhëhecit e vendit, ligjvënësit e vendit, se cilat janë pasojat e mirëfillta të izolimit dhe ta ndjejnë lëkurën e vet atë që e ndjejnë edhe qytetarët e Republikës Kosovës sot çdo ditë në pritje të gjata në ambasadë dhe në fund me përgjigjen e refuzimit vizave që po ndodh shumë më shumë se sa që ka ndodhur më herët. Me ndërprerjen e vizitave, me ndërprerjen e programeve, të cilat i kanë këto vende me Kosovën dhe lirisht mund të themi se Kosovën të vendosim në rang me vendet e izoluara siç janë Korea Veriut, Siria, tjera që kanë pushtetet totalitare, për dallim prej tyre, që disa prej tyre kanë forcë shumë atë madhe të brendshme, ne jemi një shtet i vogël evropian, shteti ndoshta më i varfëri, me lirin e levizis më të kufizuar, dhe me pasoja shumë të mëdha për qytetarët e vetë. Tjerat mos flasë për reperkusionet shumë të rënda, të iniciativave të ndryshme, të Rusisë, të Serbisë në arenën ndërkombëtare dhe të mos pengimit të këtyre iniciativave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende tjera evropiane. Sot ne kemi pas, në fakt, çdo ditë jemi të vetëdijshëm për elementin ose forcën e mbrojtjes që e kemi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në arenën ndërkombëtare, domethënë aspektin diplomatik, në aspektin e shumë iniciativave që vende tjera do i kishin ndërmarrë ndaj Kosovës. Nuk e kemi kapacitetin as ushtarak, as policor, as mbrojtës që me të vërtetë jemi sot themi se jemi një shtet i fortë dhe se mund të qëndrojmë në këmbët e veta, me një copë territorit ende të pakontrolluar tamam si duhet, me informacione të cilat janë ende gjysmake në raport me sfidat e sigurisë që i ka Kosova. Mos harojmë ne 3 ditë para vrasjes së Oliver Ivanovićit ishte State Departmenti që dha një njoftim publik për gjithë
shtetasit amerikan që të evitojnë veriun, që të jenë shumë të kujdesshëm në lëvizjet e tyre në Kosovë, se mund të ketë sulme të ndryshme. Dhe mu në veri ndodhi vrasja e një politikani kontravers që nga periuda e pas luftës në Kosovë dhe pasoja tjera të cilat tash po i shohim ose pregaditje tjera të cilat i ka pas Serbia në raport me një ngjarje të tillë potenciale tash me dialogun e të tjera. Do me thonë, ne po synojmë që të tregojmë se e dim që ka dojmë për shtetin, s'kemi kapacitet, deri tash e kemi tregu se se kemi, ose se kemi nga dishmërin. Por, që një element i sigurt në vazhdimësi në këtë histori të rejtë Kosovës, ka qenë edhe miqësia, edhe bashkëpunimi me këto vende. Edhe duhet vazhduar, por marrja e përgjegjësisë është tepër e rëndësishme dhe prezantimi i idesë nga ana jonë për atë se si e shohim shtetin dhe nisemi prej modelit tonë. Nuk mundemi na me thonë se jemi shtet i suksesshëm ku ki udhëhecësit, bushtetasit e Kosovës milionera, që tregojnë krejt kundër të në asoj se çfarë duhet të tregojnë për vendin e vetë, që kur vjen puna për me folë për sakrificën, tregojnë se si jenë sakrifiku shumë edhe krejtë, tash këto krejtë janë gjana cilat ata i meritojnë, ndërsa populli balafaqohet me problemet bazike egzistenciale. Nuk them se ne na duhen politikan ose lider të varfur, por duhet ketë një mesatar dhe duhet egzistoj një logjik e rritjes së pasurisë së cili. Këta nuk japin shembullin e vet për të huajt, nuk e japin për kushtimin, nuk e tregojnë se janë të vetëdijshëm për obligimet e përgjegjësisë institucionale dhe shtetërore. Dhe në fund, thonë se din ma mirë se sa të tjerët dhe vendosin kurdo që duan të tërhiqen nga obligimet ndërkombëtare. Atëherë si mos kërkojmë ende që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Britania e Madhe, Franca, Italia, tjenë të angazhuara ende në Kosovë. Do të flasim për këto dhe çështje tjera edhe në vazhdim në pjesën e dytë. Qëndroni me ne. Rubikon sot kryetarja e Partisë Politike Alternativa, deputetja e Kuvendit të Kosovës, Zonja Mimoza Kusari Lila. Zonja Kusari Lila, keni pasur, e përmendëm në pjesën e parë, një debat të ashpër në Kuvendin e Kosovës me Kryeministrin Haradinaj, pra ju ishit shumë e ashpër duke ja përmend disa nga dështime si pas jush në qeverisin e ti 3-4 mujore, pra cili është një bilans juaj i kësaj qeverisie? Sparim duhet të asqaroj, Adriatik, që balafaqimet e mija me qeverin Haradinaj, përgjithsisht, nuk kanë bëjnë ose nuk janë reflektim asësi i proceseve politike para prake, se e vreta në disa raste në prezentime publike nga moderatorët në ndryshë në bëjë pytja, po duket se është personali, kjo që është jaju i me Kryeministrin Haradinaj për shkak të humbjes Gjakovës. Absolutisht nuk është personali në kundërte. E para prit, mos pjurë shtrojën të njëtë mbytje. Jo, po e them edhe për opinionin publik, për arsye se me marrë me përgjithsi se cilën detyrë që e kry, dhe me të njëtën përgjithsi si që komushtru funksionet ma hershme, marrë dhe detyrën e deputetës. Në veçanti, në momente që tash shihet se ka nevoj shumë për një opozit mirëfillt, opozit konstruktive dhe opozit e cila flet qartë për atë se çfarë duhet të bëj qeveria për gjërat që nuk i bën, ose çfarë është duke i bërë gabim. Dhe nëse kjo është e padurueshme për dikënd ose për Kryeministrin Haradinaj, atëherë është problemi i tyre, nuk është problemi imi. Unë flas për procese. Në aspektin e vendimeve dhe në aspektin e asaj se cili është perceptimi i publikut, Kryeministri Haradinaj do të bënte shumë më mirë sikur ta linte qeverisjen e tij me 100 ditësh e vitit 2004. Edhe të mos insistonte të bëhej kryeministër, se tash krejt me çka do të karakterizohet ai në zyrën e kryeministrit, do të karakterizohet me vendimin për rritjen e rrogës vetvetes, do të thonë për 100%, që nuk ka ndodhur njëjtë edhe me varësitë e tij. Është shumë interesant se ministrave dhe zëvendës kryeministrit duket se s'ka qenë rritja e 100%, ka qenë pak më pak. Më pak. Por ndjeshme. Po, gjithsesi, po gjithë ndjeshme, po. Përfshi këtu edhe presidentin pastaj, më vonë. Po, se shkon me automatizëm. Për vendim të pamatur të faljes së borxheve, që askush nuk thotë të mos ndihmohen prodhuesit, por të gjendet baza ligjore. Për vendim pamatur të menihershëm të dërgimit, vendimit dhe njoftimit në agjencionin e privatizimit për ndalimin e privatizimit, ekziston një ligj. Do të thonë se është ligji, amandamentohet, votohet në qeveri, dërgohet në kuvend, bëhet pakoja e masa vendimse për sektorin privat ose për prodhuesit, jepet vizioni i qeverisë për
zhvillimin e ekonomisë dhe ndaljen e procesit privatizimit, jo me vendime arbitrare, ato nuk janë pronë të ti, as pronë të qeverisë. Ato janë pronë e popullit Kosovës dhe duhet të ketë një lidhshmëri edhe ligjore, po edhe një vendimarrje institucionale. Problemet dhe sfidat që i ka pas me shpërnsimet në Hade. Është vërtet që ka qenë në fazën e fundit kur e ka marrë qeveria Haradinaj, që ka ndodhur shumë më herët, ka ndodhur në fakt prej qeverisë Haradinaj në fillim, prej vitit 2003-2004, problemet e Hades. Por ishte bllokuar në qeverisë në fundit. Por ka ndodhur 2-3 ndryme prej shpronësimit kalon një vendim tjetër që e ka prisht ish kryeministrit Mustafa, pastaj e kthen prapë në shpronësim, pastaj fillon me kërstim, domethënë komunikimi prej qeverisë Kosovës me popullin e Kosovës është komunikimi i cili lën shumë për të dëshiruar dhe çdo gjë tjetër pos institucional. Mos flasim për vendime tjera fare të pa artikuluara ose pa argumentuara para opinionit publik me një bazë të mirëfillt, vendimi për numër të madh zëvendës ministrave, domethënë thuhet se duhet plotësohen apetitet politike. Çfarë apetite politike? Ku ka funksionalitet në një institucion një ministër pa zëvendës ministra? Domethënë gjithë funksionimi nuk ka. Dhe zëvendës kryeministre. A ka punë për 5 zëvendës ministra? S'ka, absolutisht. Jo që s'ka punë për 5 zëvendës ministra, po s'ka punë as për 3 zëvendës ministra. Duhet jetë një ministër, një zëvendës dhe sekretari i përhershëm. Kaq. Nuk ka nevojë për më tepër. Mundën me pas ministri specifike siç është ajo e punëve të brendshme, se kemi marrë obligime që është të ketë një zëvendës ministër të komuniteteve, një zëvendës ministër shumicës, mundet të ketë një operative pa për çështjet e obligimeve. Ajo krejt e din, krejt bota e din, ose krejt Kosova e din se këta zëvendës ministra bëhen që të futet dikush në punë se ka mbetë pa punë, të sigurohet puna edhe nivozisi për zëvendës ministrin, tash ka marrë vendim edhe tjen edhe asistent zëvendës ministrit, do më thonë shtesa e këshiltar zëvendës ministrit, do më thonë që të bëhet prej një njeri 4 njerëz, dhe mas pari nuk ka as hapsira zyreve, se le mo që të ketë nevoj ose të ketë pun për ata që thua ti. Këta gjithë njerëz, funksionimi tyre brenda institucioneve, shkakton konfuzitet, shkakton problemet brendshme, ka do të ketë munges një trajçmëris vendimarjes, për shkak se nëse një ministër është një partisë dhe zavencat janë krejt partive tjera, se cili e synon të shty në drejtimin e partisë vetë, për qëfar do vendimi që e ka. Kjo mund të interpretohet edhe si konkurencë, mund tjetë edhe pozitive, për asë një mënyrë, asë gjë pozitive s'ka këtu. E theme për gjithësit pjot, asë gjë pozitive s'ka, se nëse nuk është ministri në një ministri në garë me zavencat e vetë, me vartësit e vetë. Zavencit e kanë për shkrimin që t'jenë zavenc i ministrit dhe asgjë tjetër. Gjë në momentin kur s'mund të plotësoj ministri detyra të ketë zavencin dhe jo të ketë 5 zavenca që me siguri do të kemë probleme të funksionimit. Ma e letë është që t'ju thuhet gjithë këtyre personave rinin shpe, e merë një rogën se sa që vini se shpenzime shtesë bojnë edhe kur vinë në zyre, me shpenzimet zyres, me probleme tjera, cilat shkaktojnë në munges të efikasitetit të ministrave. Ju garantoj, që nëse jo publikisht, nëse flisni privatisht me cilin do ministër ose ministre që i ka 5 zavenca, do ta merrni të njëjtën përgjigje, që nuk ka mundësi të funksionimit mirëfillt. Mandej, çka kemi bërë reformë në administratë ose pse kemi ngrit kapacitetet të shërbyesve civil, nëse ka nevojë me pas 5 zavenc ministra, ne në kuadrin e ministrive kemi agjencione, kemi shefat agjencioneve, kemi drejtorë të departamenteve. Këta 5 zavenca secili ka më shkutë secili drejtor dhe më jep tani urdhën ose më kërkuin informata të tjera. Ata kanë më pas problem më shumë stafi politik ka më pengu stafin civil se sa që ka më ofru ndonjë vlerë të shtuar në këtë funksionim. Dhe kjo është karakteristika e qeverisë Haradinaj. Dhe këto janë përgjithësi që duhet i merr kryeministri se kur e ka marrë detyrën e kryeministrit duhet me ditë se cila është detyra e kryeministrit, nuk ka të bëj vetëm me një titull nder në zyre, kryeministri i Kosovës, ka të bëj me përgjithësitë që vijnë me atë titull që është i ngjitur nderën e zyres tij, me 16 ose 17 këshilltar brenda në kabinetin e tij. Domethënë, përderisa madhësia e qeverisë tonë ka kalu ose është afru me madhësinë e qeverisë Kinës, tjetër se nuk di çka të them. Çka mundet të më thonë njëri për një qeverisë që të mirëfillt? Kur e kemi mënyrën e komunikimit e cila nuk i përngjan as pak mënyrës komunikimit të një shteti që aspiron ose duhet të jetë të shtetë. Cilin komunikim e keni fjallë? Po, për shembull, komunikimi i kryeministrit në kuvend, komunikimi i kryeministrit me media, që ditëve të para ju marrin ligjërata për mediat që s'kan kuptu gjuhën angleze. Komunikimi i bushtetasve komplet, kryetari shtetit, kryetari kuvendit dhe kryeministri deklarojnë që na të gjithë tjerë nuk po e kuptojmë bashkësinë ndërkombëtare se ata se pas kanë seriozisht kur flasin për çështjet e gjykatës ose
them drejt për drejt pasoja tjera, por ata e dinë që janë në miqësi të përhershme me bashkësinë ndërkombëtare ose me vendet e bashkimit evropian dhe shtetet e bashkuara. Do të thonë, ky komunikim është kujna po i flet, na nuk kemi fëmijë 5 vjeçar. Edhe mendoj që një fëmijë 5 ose 6 vjeçar nëse ndigjon një ambasador që flet me gjuhën që flet dhe e flasin këta e kupton se cili është dallimi. Tjetra është që mendoj që vetë qeverisë Haradina i ka rarë argumenti kryesor për cilin edhe janë themelu. Argumenti kryesor i tyre me formimin ka qenë se janë qeveri i vendimeve të mëdha. Është kryeministri i vendimeve të mëdha, vendimeve të vështira e kështu me radhë. Asnjë vendim i madh në këtë qeveri nuk është marrë. Gjëse është marrë. Çka keni pritur të merret? Vendimi i madh për mua, mendoj, kishme qenë një qeveri me 14 ministri. Vendimi i madh është kur ulesh dhe e merr përgjithësinë për pozitën që aspiron. Dhe bashkë me udhëhecit politik ju thua se më vjen keq, 22 ministri në qeverisjen time nuk bëhen. 14 japse dhe argumenton si duhet. Pastaj, me reduktim të shpenzimeve dhe argumentim të mirëfill të secilit shkurtim i cili bëhet në kuadër të shpenzimeve të brendshme. Jo shkurtim të buxhetit. Ne kemi pas rritje të disa kategorive buxhetore dhe zvoglim të kategorive investive të mirëfill të buxhetore. Në shumë elemente ka probleme dhe vendimet që të implikojnë financat e shtetit, që të janë totalisht papërgjeshme. E përmenda faljen e borxheve, e përmendem çështje të tjera sa po mirën vendime nga qeveria thua se janë këto mjete dikujt individualisht, jo me përgjithësi të shtetit. Komunikimi dhe raportet me bashkësinë ndërkombëtare dhe me fqinjet, mendoj se janë në nivelin më të ulët mundshëm. Prej problemeve dhe prej çështjeve të demarkacionit me Malin e Zi, tek vrehet tashmë edhe për shkak probleme besoj ose supozoj të mërendshme në Shqipëri me rendin edhe me ligjin, te jo ndonjë progres i madh në raport me dinamikën e vendimeve të përbashkëta të dy qeverive Kosovë-Shqipëri, te ajo që farë ndodhi dhe vendimin të cilin e mori kryeministri Haradinaj për pagesa të familjeve të personave që kanë marrë pjesë në konfliktin e Kumanovës, ende pa u ditë se kush i dërgoi ata djemë atje, dhe çfarë është epilogu i hetimeve dhe a do duhet ketë hetime dhe a duhet dhe si po trajtohen shtetasit kosovar në burg atje. Mendoj se janë shumë probleme ma delikate dhe ma të rëndësishme për të trajtu se sa veç vendoset që të bëhet një pagesë e tillë dhe në fakt mos të haroj dhe komunikimin famos të kryeministrit me familjarët në protestën e këtyre familjarëve para ndërtesës qeverisë dhe ai komunikim për mua ka qenë. Po komunikimi me disa prej pjesëmarrësve sushishin fytyrat e tyre, por kush je ti, sa vjet i ki, po mirësh në sportet randa këtu, domethënë është intimiduese, domethënë nuk sfidon kryeministri i shtetit me forcë fizike. Nuk sfidon. Po tani se i ka kërcënuar ata. Po ajo ke gjuhë kërcënuese, për ato që ka veshme ndëgjues sy me pa, ajo ke formë kështu, domethënë kujna pi flet ti a di kush jam unë. Sinqerisht për mua është kjo është domethënë dikush duhet t'i tregoj me vërtet saktë që aftësitë fizike edhe forcën fizike nuk e përdor në zyre. Nuk ka të baj kjo me zyren që e mban. Duhesh me qenë ndryshe dhe presim diçka tjetër. Sidoqoftë për ato janë krejt kështu të ato janë periferike në raport me vendimet edhe pasojat mandejt që sjellin. Me Serbinë mendoj që në proces si kemi fillu edhe si do të vazhdoj dialogu tashmë është e pashmangshme kriza, jo vetëm për shkakun e Kosovës, edhe për shkakun e Serbisë, e dim se me këtë bëjmë, do më thonë historikisht Serbia fatkeqësisht për Kosovën gjithmonë e ka pas një qasje tjetër, që shumë ma përpara i ka mendu hapat se si duhet tjenë sjelljet e tyre me Kosovën, për dallim prej neve që gjithmonë kemi reagu në provokime dhe në ndërhyrje, po flas pa periudhën e pas luftës, dhe pas ta jemi mbështet tek bashkësia ndërkombëtare, mos të harojmë e kemi rrezikimin e raporteve apo komunikimin shumë jo të zakonshëm në Bruxelles, me insistimin e kryeministrit me përfshirje shteteve të bashkuara të Amerikës në dialog dhe pastaj kthimin e tij në Kosovë dhe vendosjen që mos i ndëgjoj shtetet e bashkuara të Amerikës për një temë tjetër shumë të rëndësishme. Do të thonë, krejt këto po e shohim se e kemi një qeveri të çakorduar që nuk e ka një synim të qartë, që vendimet e vrej edhe një diçka tjetër, që e vrej zëvendës kryeministri Limaj është në vazhdimsi në përcjellje të ministrave të partisë së tij. E vren akërën i zakonshme të ato të zëvendës kryeministrit Pacolli është me punë të veta, a i fletë ndryshe për demarkacion edhe për
dhe PDK-ja ndryshe. Gjykatën speciale, edhe PDK-ja fletë ndryshe për demarkacion, për deri sa, unë mendoj, që këto tema duhet të ishin temat bosht të diskutimit para në nënshkrimit të koalicionit. Ma tepër se për këto tema, të cilat sot po i kushtojnë Kosovës, kjo qeveri është formu në ndarjen e pites së pushtetit. Do më thonë, ta ndajmë ne këtë kulaç këtu për para që e kemi, dhe tjerat hajtë se bohen vetë. Nuk janë t'ju bo, në të kundër të njën t'ju përketsu. Dhe ai synimi tyre ka me ardhe, po vjen dhe do t'i hanë në fakt këta prapa, për arsye se mënyra se si por zhvillohen ngjarjet në Kosovë, po tregojnë se përderisa nuk i kanë zgjidhur këto tema, për çfarë edhe rrëzuan qeverinë e kaluame, në fakt për njërin prej tyre, këto tjera që dolën në ndërkohë, këta shumë shkurt edhe do të jenë bashkë. Unë në fakt parasho se viti 2018 do të jetë një vit tjetër zgjedhor, zgjedhjeve. Kemi zgjedhje. Mendoj se do të kemi, nuk ka mundësi tjetër të funksionojë, përderisa do të kemi dështime të vazhdueshme të qeverisë dhe bllokime të vazhdueshme, ne me siguri që do të kemi shumë shpejt zgjedhje ose në rastin më ekstrem zhbërjen e qeverisë, formimin e qeverisë teknike deri në përgatitje për mbajtje të zgjedhjeve tjera parlamentare. Kishte një epizod për cilit ju reaguat ashpër, pra pranimi i pasaportës nga kryeministri Haradinaj dhe bashkëshortja e tij Anita nga shteti i Shqipërisë. Pra dikush e shoh atë si një falloj afrimi. Ju thatë se kjo është një gabim kardinal. Po, është gabim, edhe mendoj edhe sot e kësaj dite. Do e bëja ju vetëm këtë reagim njëjtë, ju për kryeministrin Haradinaj, po për cilin do në pozitën e ti, njëjtë edhe për kryetar të shtetit, ose kryetar kuvendi, për deri sa janë persona përgjegjës për levizjen e lirë në Kosovë, dhe shkojnë e bojnë atë që vetës të asigurojnë levizjen e lirë, kjo është skandali më i madh i mundshëm. Do me thonë, për këtë edhe për pushimet që i ka kalu kryeministri Haradinaj në fund vit, në vitin e parë, pak muaj pasi që është bërë kryeministër në rezortin më të shtrejtë në Zvicër, mendoj se në secilin shtet normal duhet kishe protesta deri në ndërheqje të tij dhe të rënjet e qeverisë së tij. Në secilin shtet normal. Se është dashur të pushoj? Jo. Ata merr mendja se kancelaria Merkel nuk e ka mundësinë të pushoj, ajo bile të paktën e di sigurt se do të kishte drejt për drejt nga financat e veta, por derisa nuk jam shumë e sigurt që kryeministri Haradinaj i ka ato mundësi që të shpenzojë edhe pse i thotë 7000, por në secilin rast sikur dëshiron të na tregoj deri në fund historien dhe të bëhet transparent dhe ta dërgoj të vërtetën në vendin e vet, duhet të publikoj shpenzimet, ta publikoj faturën, ta autorizoj hotelin të publikoj faturën e pushimeve të tij, ai thotë se janë pushime private. Në pozitën e kryeministrit, kryetari të shtetit nuk ka pushime private. Dihet shumë. Edhe nëse i paguan vet. S'është në rancë, edhe nëse i paguan vet duhet t'rregosh priardhjen e paras. Se ato para të cilat paguhen atje, nëse janë 7000 euro nuk ka shanse. Shumë hulumtime u bën dhe doli se suita car që ishte e ndërtuar aso kohë në këtë hotel për nder të carit të Rusisë, cilin e kishte zgjedh kryeministri Haradinaj me familjen e tij, nata vetëm bënte për atë çaj deklaroi tër shumën e pushimit, përderisa ne e dim se ai atje ka qenë me familje, edhe të vjetën dhe të vllaut nëse nuk gaboj, dhe përderisa gjatë asaj kohe ata kanë bërë shpenzime tjera, se në çmimin e suites është vetëm fjetja dhe mëngjesi, përderisa ata kanë kaluar edhe natën e vitit 3 e kështu me radhë. Kretë në regullë, si kur dëshiron këtë jetë luksi, nuk është për jetën publike. Jo në Kosovë. Presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pushimet e veta, jo Trumpi. Mirë, Trumpi është miliarder. Jo, Trumpi shkon në hotelin e vetë në Florida dhe luan golf. Presidentet tjerë, Obama, Clinton dhe të tjerë, shkojnë në Camp Davis, që është pushimore e gjithë presidentve Amerikanë. Për derisa nëse shkojnë në ndonjë vend tjetër, ato pushime bëhen publike dhe dihet sakt se ku kalon. Presidenti Obama ka shku në Hawaii në vendin ku ka lind, ose në shtetin tjetër të Amerikës, po gjitha këtu e ka një logik, do më thënë e tregon se në fund nuk je president. E marrë drejt që kom qenë kryetare e komunës, edhe nuk ke pushim, do më thënë, ku do që t'jesh fizikisht, geografikisht, në 24 orë, qka do që ndodhe, ke një farë përgjithsie me pozitën, dhe është një farë mesazhi për ata se çfarë bën. Dhe ti je kryeministri i vendit më të varfër në Evropë. Dhe të bëhet lajm, siç është konfirmuar edhe në Itali, edhe në Gjermani, edhe në Zvicër supozoj se kryeministri i vendit më të varfër dhe më të izoluar kalon pushim me familje në rezortin më shtrejt në Zvicër, çfarë komenti tjetër dëshiron. Dhe tash në rastin e marrjes së pasaportës, kjo vetëm e tregon që un supozoj
dhe i sfidoj, në fakt, zyren e kryeministrit që ta bëjnë publike se kur e ka fatin e skadimit të vizës Schengen kryeministri Aradinaj në pasaportën e Kosovës. Se ju po, që ta kuptojnë, po që, që ta kuptojnë që nuk ka qenë arsye e pushimeve ti tjera, marja e pasaportës së Shqipërisë, sa i tha nuk do ta përdori këtë pasaport për udhëtime zyrtare. Ende më kesin se përdor këtë pasaport për udhëtime zyrtare. Nëse mbanin mend, kur ka qenë i ftuar aso kohë para shpalljes pavarësisë kryeministri Agim Çeku në një konferencë në Rusi, nëse zgaboj, ka pas bë publike që do ta përdor një pasaport tjetër. Më duket kroate, se ai ka edhe shtetësinë kroate. Aso kohë, Kosova ende pa qenë shtet. Unë kam dyshimet e mia, e cilat mund të jenë të pabazuara, por që mund dalin edhe shumë të konfirm, do të thonë të argumentuara që arsyeja e marrjes është që të vazhdohet me këtë mënyrë të pushimeve për shkak se me problemet të cilat ata sollën në raportet e veta dhe me vendimet që po i merr bashkia ndërkombëtare për Kosovën dhe për udhëtesit e Kosovës, ata do të kenë problem siç nuk ju dha deri më tash viza e Shteteve Bashkuara të Amerikës të marrë dhe viza tjera Schengen. Njëjtë vendet e BE-s, tash gjithë edhe deputetët e kuvendit pa përjashtim edhe ministrat e qeverisë do të kenë probleme, do t'ju refuzohen vizat Schengen. Dhe ky është një mesazh i qartë për obligimet të cilat ne nuk i kemi të kryera brenda vendit. Dhe nëse aty është duke i skadu viza Schengen, dhe vrapimi që ta marr pasaportën e Shqipërisë tash, në shtetin e kishte marr, në shtetin e kishte marr 2-3 ditë para se të lëshohej nga para nga ndalimi në Strasburg. Askush nuk e konteston elementin patriotik e të tjera e të tjera. Marrja e pasaportës dhe shfrytëzimi i saj, qoftë edhe për udhëtime private, është mesazhi komplet i kundërt me ato se çfarë duhet bëj. Në të kundërtën duhet intensifikuar përpjekjet që gjithë kosovarët të udhëtojnë të lirë pa viza. Mos të harojmë, premtimi po këtij kryeministri është që 90 ditët e para unë si kryeminist ju do të udhëtoni pa viza. 90 ditë që tashmë është i haruar dhe i vetmi që ka udhëtuar është vetë kryeministri me familjen e vetë në një resort në Zvicër. Dy çështje të fundit, si po i komentoni çka po ndodh në lëvizjen vetëvendosje? Parimisht, komentet për parti tjera nuk janë, domethënë, si më thon, politikisht të pranueshme në atë kuptim për komente publike, por një gjë mund të them se nuk ka pas moment më të keq që këtë ndodhte në raport me zhvillimet në Kosovë. Në kohën kur duhet një opozite bashkuar, në kohën kur duhet ketë më tepër intensifikim dhe presion tek qeveria dhe udhëtësia e Kosovës për proceset në Kosovë, lëvizja vetëvendosje i ka këto probleme të cilat duket se po qojnë drejt ndarjes. Nuk e di se cili do të jetë epilogu. Në cilin do rast, ne si alternativë në fakt jemi kufizuar nga çfarë dokumenti deri në momentin kur dihet sakt se cili është e ardhmja e cili do grupim për brenda vetëvendosjes. Natyrisht se jemi kolegë me një numër të madh tyre në kuvendin e Kosovës dhe kemi komunikim, kemi raport qoftë me njërin tabor, qoftë me tjetrin si janë ndarë në tabor ose si perceptohen të jenë të ndarë, por mendoj që krejt ajo që ka është trajtu në këtyre ditëve të fundit, nuk i ka bo shumë, nuk ka jep shumë shpresë për politike në Kosovë. Pse? Pse pastaj gjithë njerëz që kanë investuar shpresën në qoftë lëvizjen e vendosjes, qoftë në forcat e reja politike, e kanë atë ndjenjen se në fund ditës gjithë që kanë njëse se ndahen për çështjet të leadershipit, se po del në fund që çështja e leadershipit partisë është çështja e cila po i sjell gjithë këto të lashën në kuadër të lëvizjes. Sinqerisht shpresoj që shumë shpejt të përmbyllet si proces, cili do të jetë rezultati krejt do të mvaret nga aktera. Do më thonë, ne nga jashtë nuk e kemi asnjë ndikim në raport me atë se çfarë ndodhet brenda në lëvizjen vetëvendosjes, se duket për brenda është gjithë ajo çfarë duhet të konsumohet ose është konsumuar në mes të aktërve që e përflitin. Çka me alternativën? Do të vazhdoni në koalicion me LDK-n? Po, ne në koalicion parlamentar jemi, ndërsa tashmë vetëm e kemi të konfirmuara datën e zgjedhjeve në parti, me 10 shkurt e mbajmë kuvendin, kemi pas një shtyrje për shkak se kemi pas edhe afat më gjatë nga KQZ-ja, synojmë tash në ndërko të kemi edhe disa dek të reja, në disa komuna që nuk kemi pas shtrirje, në veçantia ato të Ana Moraves, në Gjilan, në Kamenicë edhe në Ferizaj. Unë shpresoj që brenda pak ditëve do të kemi strukturat e formuara dhe ta kemi një kuvend të parë punues dhe zgjedhor. Do të thonë në kuvend do të dalin për herë të parë strukturat e partisë, në këtë rast Këshilli i Përgjithshëm, kryesia dhe kryetari ose kryetaria.
dhe natyrisht edhe Deg do të kalojë nëpër të njëjtin proces. Tashmë fillim javën e ardhshme do të njoftojmë edhe opinionin publik për procesin dhe kuvendet e Degëve, në të cilat komuna me çfarë data do të mbahen, që për gjithë ata që janë të interesuar të marrin pjesë, por natyrisht edhe ata që janë pjesë e procesit të përgatiten dhe kështu të kemi një rrugëtim tashmë më të formësuar dhe institucional. Më duhet të them se nuk kemi pas fat vitin e kaluar me kohën ose timingun e formimit të partisë për shkak se dy parzgjedhje që kanë qenë dramatike ose mund të jenë traumë për partitë shumë më të konsoliduara dhe partitë shumë më të mëdha se sa për një parti 30 vogël siç jemi ne. Por që mbijetuam, shumë nuk e në fakt e parashikuan se alternativa nuk do të vazhdojë më dhe pas në veçanti pas humbjes time në Gjakov dhe tashmë ne do të shkrihemi në njërën prej subjektet aktuale, por jo. Arsyeja e formimit alternativës është edhe arsyeja e vazhdimit të jetës alternativës, që të ofrojmë e të vërtet një alternativë, po që është në koncepte tjera. Duke se është koncept pak më i hershëm për Kosovën në kohën e folklorizmave të shumët, por mendoj se rruga e... Mirë, por jeni dy figura tash që flisni pra, ju dhe nënkryetari, zoti Ilir Deda. Po, në fakt, unë dhe nënkryetari, ose unë dhe Iliri, jemi në pozitat përkoshme, se do të konfirmohen pozitat pas kuvendit, por jemi ne, besoj që janë edhe shumë të tjerë. A do t'jeni kandidate për kryetare? Po frigohem edhe me shpallë kandidaturë, se në momentin kër përshpallet kandidatura. Po, do t'jem kryetare. Besoj kandidate për kryetare. A do t'jem kryetare, jo nuk e di. Ju doli nga ndërtia? Po, nejse, ajo është një qashtje që ne nuk kemi strukturë shumë e madhe tash. Gjithsesi që... Do t'ju sfidoj zoti Deda? Po, publikisht është deklaru që jo mu më ka thonë që jo nëse ndronë mendje, mirë sa ardhun. Në fakt, ne kemi një raport shumë të relaksuar në raport me leadershipin e partisë. Se kemi pas prej fillimit. Mu më kujtohet në plëtsimin e formularve për KCZ, se në momentin kër i plëtson formularët për aplikim, duhet shkruhet emni kryesusit. Ne me Ilirin, deri në momentin e fundit, jemi shtytë cilin emën të shkrujmë. Dhe më kujtohet e mbajnë mend se kom qenë unë duke plëtsu formularin, edhe kur ka arë fund të emri kryesusit, në kom shiku Ilirin edhe kom me një tash qka, tash pishkru emni të ndaj ma ka marë, stilë lapsin edhe ka shënu emrin tim. Do më thonë, kjo është deri në këtë pikë jemi, që është ndoshta kitë kundër të asaj që ka njerëz të mësu me pa, ose me ndëgju, prej partive politike, për ata po thonë se si jemi mirë, shumë... Për zotin Kurti kemi parë, se gjithë kanë bërbeve, të tash po e kontestojnë. Jo, bërbe, po them bërbe. Pa, si figurë, po e kontestojnë që duhet... Po edhe, a bërbe, ta them në aspektin personal, unë nuk aspiroj që t'jem udhëhecëse e pa kontestuar, ose të mbaj mandatet gjata në qeverisje. Njëjtë si kurse kam kalu në për shumë pozitat ndryshme institucionale, qëftë nivelli lokal, qëftë nivelli qëndror. Kom kuptu që gjaja ma e mirë është që të mundosh të punosh maksimalisht në atë kohë sa jenë pozit dhe që nuk është e përhershme, çdo gjë është kaluse. Pra ndaj është mirë që ende pa fillu diçka shumë të madhe me kuptu edhe me bindë vetën se cili që çfarë do mandati, qoftë i s'ka donë koha. Dhe nuk mirë, është... Për kjo mandatin e arshëm në shkurt, synoni ta merrni si kryetare, pas ta që? Mandatin e arshëm në shkurt, synoni të prezentoj kandidaturën time për kryetaret alternatives dhe shpresoj të fitoj, nëse natyrisht mendojnë edhe tjerët që janë aty që pajtohen me mendimin tim. Sonja Kusali Lila, ju falenderoj shumë për intervistën. Falenderoj shumë ju. Si. Ky emision mbështetet nga Birapea, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Girafa 50 dhe Cotmonte.